Viti 2020 duket se po i vjen fundi. Ka qenë një vit tepër i vështirë. Por tashmë duket se atmosfera e festave na ka përfshirë të gjithë. Kjo video i dedikohet të gjithë atyre që e duan librin. Atmosfera e festave na ka përfshirë të gjithë dhe thuajse të gjithë mezi presim të marrë një dhuratë. Libri mbetet dhurata më klasike. Ndodhemi në librarinë Albas. Sigurisht këtu gjenden tituj për të gjitha kategoritë, moshat, por për t'u lehtësuar të gjithë lexuesve zgjedhjet e tyre, ne do t'i vimë me disa sugjerime sot. Po, është e vërtet që kemi kaluar një periudhë shumë të vështirë këtë vit, por nga ana tjetër, përveç vështirësive, le të themi ka patur dhe anë pozitive, sepse kemi pasur mundësi të rikthehemi vetvetes, duke qenë se kemi pasur më shumë kohë të lirë dhe padyshim një nga mënyrat më të mira për t'u kthyer dhe për t'u përkushtuar vetvetes është libri dhe leximi. Le të themi që libri ngelet, sidomos për ata që e duan libri, ngelet gjithmonë një gëzim, por sidomos në kohë festash, le të themi që edhe libri i bashkohet gëzimit të festave, kemi mundësi që ta përdorim, ta dhurojmë njerëzve që e duan librin dhe t'i ftojmë ata në një gëzim të përbashkët. Libri mbetet gjithmonë një dhuratë shumë e vlerë, aq më tepër që është një dhuratë, le të themi që nuk konsumohet zgjatë, mund t'u lëmë fëmijëve, mund ta shkëmbejmë dhe ta lexojmë bashkërisht në familje. Janë disa libra, le të themi që janë dhe shumë të preferuar për të bërë dhurata, siç është modeli i këtyre albumeve, 50 gratë më me ndikim të epokës sonë, ose 100 fotografit që ndryshuan botën, albumi i parë që dhe kombëtare. Gjithsesi, Shtëpia Botuese Albas ofron një, le të themi, një gamë të gjerë botimesh për të gjitha grup moshat. E nisim me gjyshrit. Çfarë mund të sugjerojmë ne për gjyshrit si dhuratë librin? Atëherë, një ndër librat që sugjeron Shtëpia Botuese Albas për gjyshrit është romani Me Shaka i Domenico Starnones, që është sjell në Shqip nga përkthyesja Mimoza Hysa dhe është botuar nga Albasi. Dhe tregon, le të themi, historinë e një gjyshi me një pineti të cilët janë të detyruar për shkak të angazhimeve të prindërve të djalit të kalojnë një fundjavë të dy bashkë. Nga ky qëndrim së bashku ata do të kuptojnë që ka më shumë gjëra që i bashkojnë sesa gjëra që i ndajnë pavarësisht dallimeve në moshë. Pashu kemi dhe këtë librin Gjyshit e mi janë të veçantë të seri se le të flasim hapur, i cili në fakt është një libër për fëmi, por që ua sugjerojmë dhe gjyshërve në mënyrë që ata t'i lexojnë së bashku në familje. Libra që ne sugjerojmë për të bërë dhurat prindërve janë disa, bëtë fjalë për kryesisht libra romane. Kemi për shembull nga Gjorgji Gospodinov, një shkrimtar shumë i njohur bullgar, Fizika e Trishtimit. Po ashtu kemi dhe dy autor shumë të njohur amerikan, Don DeLillo dhe John Updike, me përkatësisht me Lepur Vrapo dhe me Zhurma e Bardhë. Po ashtu për prindrit do sugjeronim dhe libra të një natyre tjetër, më shumë le të themi jo të letërsisë artistike, siç kemi Selfie nga Will Storr ose librat e Robin Sharmës apo të Scott Peckut. Si është të rriturit apo kjo grup mosh, preferoj ndoshta edhe librat të një karakteri tjetër, se që mund tjenë ato politik, historik, qëfar mund të në sugjeroni paka shumë në këtë fush? Atëherë, Albasi ka dy tituj që mund të sugjeroj për lexuesit që preferojnë librat të tillë. Kemi Kultura e terrorizmit nga Noam Chomsky, i cili është një ndër mendimtarët më të mëdhenj të kohës sonë. Pashu kemi dhe një libër tjetër i cili sapo ka dalë, Fabrikimi i bindjes përmes politikave të medjes, autori të cilit është po Noam Chomsky së bashku me Eduard Herman. Të largohemi pak nga këto libra, si më thënë, të cilët pse jo duan lexues të zgjedhur, le të themi. Të ndalim pak tek më të veshlit, tek fëmijët. Alba sjell kolana dhe seri të mrekullueshme për ta. Çfarë sugjerimi mund të na bëni për fëmijët? Po, është vërtet Albasi ka disa botime
për fëmijët të cilat janë të ndara në seri, kryesisht u dedikohen edhe moshave të ndryshme, për shembull kemi 2 deri në 4 vjeç, 4 deri në 6 vjeç, që janë përgjithsisht librat e fëmijëve parashkollor. Për këtë grup mosh sugjerojmë për dhurat serin Pse Kursi, cili përveç se është le të themi libër i një natyre edukative, ka dhe ilustrime shumë të bukura, të cilët janë tepër të rëndësishme për këtë grup mosh. Jo, këto janë botime ekzistuese, por duke qenë se janë një kolan dhe le të themi përbëjnë një mundësi të mirë për t'u dhuruar fëmijëve për festa. Po ashtu kemi me që jemi tek ndarja me grup mosha, kemi dhe për fëmijët një enciklopedia ime për fëmijët nga mosha 6 deri në 10 vjeç, si dhe enciklopedia ime për fëmijët nga mosha 10 deri në 14 vjeç. Po ashtu një seri tjetër që do sugjeroja për librat për fëmijë janë seria e klasikëve të antikitetit që kemi Iliada treguar fëmijëve, që është le të themi një format narrativ i përshtatur për fëmijë. Po ashtu është i pajisur me ilustrime shumë të bukura dhe të rëndësishme për fëmijët. Kemi dhe Odisen dhe Eneiden që janë tre kryeveprat e antikitetit, të cilët fëmijët mund t'i lexojnë dhe të njihen paraprakisht para se të shkojnë drejt veprave origjinale. Revista për fëmijë përmendë shumë libra, të cilët janë për mosha të ndryshme dhe janë me ilustrime që i bëjnë ato edhe më tërheqëse gjatë leximit. Unë fakt doja të ndalesha tek diçka tjetër që ndoshta na nxit më tepër për të lexuar gjatë festave të Krishtlindjeve apo të Vitit të Ri. Keni ndonjë libër specifik i cili flet për këto festë? Po, atëherë për fëmijë do të sugjeroja këtë botimin, Çnat e Mrekullueshme, i cili është i tëri përbërë nga tregime për me histori Krishtlindje, kështu që është një botim shumë i përshtatshëm për të dhuruar për festat e Krishtlindjeve dhe Vitit të Ri. Do doja të sugjeroja dhe një dhuratë alternative, që janë lodrat Pino, lodrat prej drurit që mund të gjenden te libraria Albas, që kryesisht janë lodra formuese për të gjithë grup moshat e fëmijëve dhe le të themi kanë të veçantë nga lodrat e tjera sepse janë tërsisht material druri që është le të themi higjenik, më pak i dëmshëm për fëmijët. Ervista, faleminderit shumë për të gjitha sugjerimet. Faleminderit juve për këtë intervistë dhe këtë bisedë kaq të këndshme. Dua të them edhe një fjalë të fundit drejtuar lexuesve, i nxisim të blejnë dhe tek libraria Albas online, porosia ju vjen direkt në shtëpi dhe do kenë mundësi që të gjejnë ulje me rastin e festave të fundvitit nga 20 deri në 40%.